Megjithëse në kushtet e vështira për shkak të pandemisë, në qytetin e Peshkopis u zhvillua edicioni 26 i festivalit mbarkombëtar Oda Dibrane. Në këtë edicion morën pjesë 7 grupe me 150 artistë, ndërsa për shkak të koronavirusit, festivali u mbajt vetëm në Peshkopi. Ky aktivitet ka si qëllim promovimin e vlerave folklorike, këngët dhe vallet popullore të trevave nga vinë. Që në krimin e vetë, Oda Dibrane është oda e gjithë shqiptarëve, pa mërësish nga kufit. Binim edhe më gjërë. Pa dyshim që kjo kohë i cungoj pak atë numërin e grupeve, mbi të gjitha festivali arritit të jetoj, të mbijetoj në këtë kohë. Më hynë ke çudit që të mledhë gjithë këta artistë, gjithë këta grupe folklorike, nga të gjithë trevat e Shqipërisë. Këto gjërat vështira ndonjëherë janë të bukura sepse nuk harrohen dhe bën pjesë e kujtesës e bibliotekës sonë të memorisë dhe unë mendoj që si e tillë do të ngelet ky event i Odës Dibrane. Specialistët e folklorit shprehen se ky festival ka vlera të jashtëzakonshme në mbajtjen gjallë dhe ruajtjen e trashëgimisë kulturore. Festival i jashtëzakonshëm, festival i cili përpos kulturës, përpos traditave që mbledh, a e një farë mënyre bashkon shpirtrat shqiptar, bashkon trojet dhe bashkon miqt, artistët. Emri Od është, dhe më thonë, takimi i shumë grupëve, ku në për Oda tona, ne du t'i transmitojmë traditat doke dhe zatona, apo ritualet tona qoftë në përgazmende familjara. Oda Dibrane është i vetmi festival që mbahet në dy shtete. Por këtë vit, për shkak të pandemisë, në Dibrën e Madhe nuk u mbajt.